Paralajmërimi i qeverisë së Kosovës se do të dërgojë në gjykatën kushtetuese marrëveshjet e arritura në Bruksel me palën serbe, po vlerësohet si praktikë e keqe nga ana njohësve të çështjeve kushtetuese. Kjo praktikë sipas tyre është vendosur nga presidentja e vendit Atifete Yahyaga, e cila para çdo vendimi ka dërguar pyetjet në kushtetuese. Megjithatë, ata presin që gjykata të kthejë mbrapa disa pika të këtyre marrëveshjeve, të cilat bien ndesh me kushtetutën. Edhe opozita, po dhe ne si organizatë qeveritare, kemi dalë në reagim, konsiderojmë që pika shumë nga nëna të cilat parashihen janë kundër kushtetutës dhe gjykata kushtetuese do duhet që ato pika ti kthejë mbrapa dhe mos lejo që të krijojë një nivel i drejtë në Kosovë. Atëherë do të ishte një shkelje flagrante kushtetutës nga vetë institucioni i cili është i hirur që ta mbrojë kushtetutën. Kresni që thotë se ka pasur raste kur kushtetuesia ka nxjerrë vendime të cilat nuk kanë qenë të drejta, por kanë qenë vendime në interes të faktorit ndërkombëtar dhe partive politike. Sipas tij, gjykata ka qenë e ndikuar nga partitë e mëdha. E në anën tjetër, Adonis Tahiri nga lëvizja vetëvendosja thotë se është standardi dyfisht nga gjykata kushtetuese të pranojë shqyrtimin e marrëveshjeve dhe dekretin e qeverisë, pasi një kërkesë e lëvizjes vetëvendosje ishte refuzuar për shqyrtim nga kjo gjykatë me arsyetimin se nuk mund të shqyrtojë marrëveshjet politike. Megjithatë, ai thotë se kjo gjykatë është kapur dhe nuk pritet të nxjerrë vendime, të cilat bien ndesh me interesat e partive në pushtet. Po nëse dekreti i qeverisë pranohet për shqyrtim nga gjykata kushtetuese, atëherë nuk mund të presim një vendim të drejtë nga kjo gjykatë, një vendim në përputhje me kushtetutën, për shkak se tashmë është e qartë që marrveshja për Zajednicën i shkel disa nene të kushtetutës së Kosovës dhe disa nga ligjet e Republikës së Kosovës. Nëse gjykata sipas tij merr një vendim duke i arsyetuar marrveshjet në Bruksel, do ta ketë kundërshtimin e vetëvendosjes, duke mos zbuluar mënyrën se si do të kundërshtojnë vendimin e kushtetueses.